më mirë një dashur e re apo rikthime ishin? Gjë, e dashur e re nuk i ka profesionet si një e vjetër, kurse më mirë është një e vjetër një mami se sa një e re zogare. Zogare zblen fare. Ashtu? Po zogare vërtet i ka shiet, po nuk i ka shiet ashtu se e ka vjetra. A vash një sere, bro?